Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Sot me mua në studio është Zoti Lirian Tahiri, kryesues i listës së PDU-s në qargun e Durrësit. Zoti Tahiri, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Mirëmbrëma, mirë se ju gjej dhe ju falenderoj për ftesën dhe ju uroj suksese televizionit Adrianet për një performancë sa më të mirë. Zoti Tahiri, data e zgjedhjeve po afron. Kush janë pritshmëritë tuaja si PDU në qargun e Durrësit? Duke pas parasysh faktin që ju kryesoni listën në këtë qark. Atëherë përpara se të ju përgjigja pyetjes suaj, unë doja të bëja një përmbledhje sa më të shkurtër të partisë Drejtësi Integrim dhe Unitet, sikdes të cilën unë përfaqësoj. Partia për Drejtësi Integrim dhe Unitet është në segmentet e politikës shqiptare që nga viti 2005 e mbështetur nga shoqata Çamria dhe disa edhe një grup patriotësh dhe intelektualësh të kryesisht të Treve Veçame. Në këto 8 vite politik, Partia për Drejtësi Integrim dhe Unitet ka pasur një zhvillim dhe një rritje të pa diskutueshme. Që kjo shihet edhe në zgjedhjet vendore të vitit 2011, ne kemi 20 përfaqësuesit tanë në këshillat bashkiake të qarkut të Durrësit. Që do thotë, Partia për Drejtësi Integrim dhe Unitet ka përfaqësuesit e saj në këshillin bashkiak të qytetit, është e treta forcë politike mbas Partisë Demokratike dhe asaj socialiste, dhe e dyta mbas Partisë Demokratike. Dhe Tahiri, zakonisht kur dilni për fushat, sinoni vetëm elektoratin Çam, apo edhe qytetarët e tjerë? Ne, Partia për Drejtësi Integrim dhe Unitet, nuk është vetëm partia Çamërve, është një parti gjithë përfshirëse dhe një parti kombëtare. Si mbas sjelljeve politike që kanë bërë të dy liderit tanë, si Zoti Shpëtimi Drizi, ashtu dhe Zoti Dashamir Tahiri, kanë treguar me nismat dhe zhvillimet politike të partisë që ne nuk jemi vetëm parti e Çamëve, po jemi parti e mbarkombëtarëve. Këtë e japin qartë dhe zgjedhjet e vitit 2011, ne kemi pasur 4 fishim të numrave në të gjithë qarqet. Duhet të them me këtë që Partia për Drejtësi Integrim dhe Unitet ka arritur një rezultat të mbi 1600 vota në qytetin e Tropojës, që nuk kemi asnjë nga komuniteti jon, por është forcë dytë politike mbas Partisë Demokratike në qytetin e Tropojës. Gjithashtu kemi përfaqësuesit tan në të gjithë qarqet e Republikës. Zotëri, përqendrohemi konkretisht në qarkun e Durrësit, sa mandate synoni në këto zgjedhje? Për të mos qenë euforik, si mbas kodit zgjedhor, ne i lehtësojmë gjërat. Unë pak më përpara përmenda që ne kemi 7% të këshilltarëve të bashkiakut. Po t'i referohemi këtyre zgjedhjeve, formula është shumë e thjeshtë. 7% të këshilltarëve e shumëzuar për 130.000 të votuesve, do të thotë gati del një rezultat për 9.000 votash. Dhe ky rezultat për 9.000 votash prodhon më tepër deputet se sa aq sa na duhet ne realisht. Do të thotë që ne na tepron ke kjo shifër, edhe na teprojmë vota për dhe them jam i sigurt që deputeti i qarkut të Durrësit është shumë i sigurt. Nuk them këtu që të fluturojmë, themi do qesim 1, 2, 3. Jam i sigurt që kjo pjesë e përmend pjesën e formulës që i referohem zgjedhjeve të vitit 2011 dhe të gjithë gjasat janë që dhe trendi dhe fryma politike që ka marrë sot në qytet Partia për Drejtësi Integrim dhe Unitet është një frym shumë e lartë. Po sillemi realisht si Partia Demokratike dhe Partia Socialiste që realisht janë dy parti të mëdha dhe ne kemi të njëjtën sjellje politike në terren dhe po bëjmë të njëjtën fushat zgjedhore siç po e bëjnë këto dy forca të mëdha politike. Zoti Tahiri, do trajtojmë një çështje tjetër. Si e shihni pjesëmarrjen e Zotit Idrizi në listat e Partisë Demokratike? A ka shkaktuar kjo pakënaqësi në elektoratin e Çam? Nuk mendoj që ka shkaktuar pakënaqësi në elektoratin e Çam. Unë personalisht e shoh si një gjë pozitive. Është një vlerë e shtruar për Zotin Idrizi, po gjithashtu është një vlerë e shtuar dhe për listat e qarkut të Fierit. Kontributi i Zotit Idrizi si një politikan në politikën shqiptare i jep përparësi edhe Partisë Demokratike për zgjedhjen që ka bërë në qarkun e Fierit. Zoti Tahiri, a keni zhvilluar sondazhe si në qarkun e Durrësit, si në rak vendit, sa vota pritet
Të merrni? Tashi unë ju përgjigja më përpara edhe kësaj pyetje, sondazhet nuk kemi ato elementet e duhura që janë sondazhet besueshme, jemi paraforsisht sondazhe paraprake, por unë theksoj që si mbas zgjedhjeve të vitit 2011, për shifrat që kemi, deputeti i Durrësit për mua është i sigurt, them që do të prënë dhe shifrat tjera dhe numrat tjera që to pastaj shkojnë në thesin e madhë Partisë Demokratike. Dhe Tahiri, sa të sigurt jeni që votat në qendrat e votimit do numrojnë ashtu siç duhet? Jam i sigurt të kjo pjesë se si mas kodit zgjedhor, menaxhimit të procesit zgjedhor, kam besim në mënyrën se si po zgjidhet dhe elementët që janë në vëzhguesit e huaj, që japin një farë garancie në zgjedhjet. Unë besoj se në këto zgjedhje, populli shqiptar do të tregoj që din të bëj zgjedhje dhe din të numëroj dhe ato që ka hedhur në kuti. Vëta Iri, pyetja e fundit. Pse duhet t'ju votoj elektoratën? Kjo pyetje e bëjmë shpesh dhe më pëlqen si pyetje, se kemi pështruar shpesh edhe në shtabin tim elektoral dhe ka përgjigje nga më të ndryshme. Unë pretendoj që të më votoj qyteti Durrësit, sepse jam një qytetar i Durrësit. Prindit e mi kanë ardhur nga trevat e Çamrisë dhe në qytetin e Durrësit kanë gjetur një ngrohtësi, kanë jetuar me plot dashuri me qytetarët e Durrësit. Unë jam shkolluar në Durrës, familjen e kam në Durrës, në qoftë se s'njohin Ilirian Tahirin në Durrës, njohin vëllezërit e mi, familjen time, motrën time dhe besoj që qyteti i Durrësit për shkollimin që kam bërë në Durrës, për shoqërinë e zgjeruar që kam në qytetin e Durrës, besoj se qyteti i Durrësit do votoj. Jo Ilirian Tahirin personalisht, Ilirian Tahiri përfaqëson një sigël politike që është Partia për Drejtësinë Integrimit dhe Unitet, që në nismat e saj të këto 4 vitet e fundit ka pasur një rritje, ka qenë një parti mbarkombëtare, për nga vetë zhvillimet politike që ka pasur partia, duhet përmend disa gjëra që Partia për Drejtësinë Integrimit dhe Unitet me dy deputetët e vetë kundërshtoi fuqishëm raportin Dikmarti. Partia për Drejtësinë Integrimit dhe Unitet me dy deputetët e vetë kundërshtoi fuqishëm regjistrimin e fundit të popullsisë me dy amendamentet e fundit që të bëjë një regjistrim i rregullt i popullsisë, mos kishim shifra anormale që rregulluan dy amendamentet e bëra nga deputetët tanë, rregulluan procesin që mos bëshin deformime me dhënë shifra të tjera anormale. Partia për Drejtësinë Integrimit dhe Unitet në këto 4 vite ka treguar fuqishëm në zhvillimet politike, ka bërë ndërhyrjet e fuqishme në zhvillimet politike që janë bërë në Kosovë, Maqedoni, në gjithë rajonin. Duhet të theksoj këtu që me alergjin që krijuam brenda kuvendit popullor në Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet nxorri në pa rezolutën që është boshti është boshti kryesor i programit që kemi ne si Parti për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Zahir, konkretisht, çfarë supozojmë që ju jeni deputet në mandatin e ardhshëm? Çfarë do ndryshoni në qytetin e Durrësit? Unë mendoj që në qytetin e Durrësit, si qytetari i Durrësit, e përmenda edhe pak më përpara që kemi bashkëtuar bashkë, kemi fëmijët në shkollat përbashkëta, kemi shumë gjërat përbashkëta me qytetin e Durrësit. Mendoj që qyteti i Durrësit është një nga qytetet që është si pikë kyçe për sa i përket transportit, turizmit dhe tregtisë. Unë mendoj që si mua po ma besuan të më votojnë, unë do të mundohem me
aftësinë që do ketë Partia për Drejtësinë, Integrim dhe Unitet dhe për nismat ligjore që do marrë, që në qytetin e Durrësit ketë zhvillime sa më të suksesshme për fushën e turizmit, se fusha e turizmit ka shumë prurje, ne jemi për edhe në programet që kemi, kemi një bashkëtes ose bashkimin e ekonomive ndërmjet Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë. Ne e mendojmë dhe në programin tonë e kemi që të heqim barrierat doganore, mos ta shohim më Shqipërinë si një treg prej 3 milionësh, po ta shohim Shqipërinë si një treg prej 10 milionësh. Dhe Durrësi është një nga këto, me këto tre pika kryesore që ka turizmin, tregtinë dhe transportin, është një nga pjesët më kryesore në gjithë rajonin. Zotëri, ju falenderoj që ishit në studio e Këndvështrim. Ju falenderoj juve. Të nderuar të shikues, ky ishte Këndvështrim për sot. Unë kisha të ftuar zotin Ilirian Tahiri, kryesues i listës së PDU-s për qarkun e Durrësit. Bashkë mirëpafshim në emisione të tjera.